Në post këtë po gradecit është hapur burguri, ku do të qëndrojnë vajzat e gratë që janë në konflikt me ligjin, përkatësisht 56 femra. Ky burg që është cilësuasi cilësor sepse poshtë ndodhet liçeni dhe është pranë rrugës. Në këtë burg do të zhvillohen aktivitete edukative dhe profesionale për të dënuarit, ka kurse profesionale, kurse artizanale, ka dhe një palestër, kurse burgu i grave në Alidem në Tiranë, do të kthehet në një burg të hapur, ose thënë ndryshe, do të përdoret për aplikimin e gjysmë lirisë, ku personat në konflikt me ligjin shkojnë aty vetëm natën, pasi kanë shkuar në punë apo shkollë gjatë ditës. Është një lajm i mirë që të gjithë së bashku kemi arritur të bëjmë një punë të mirë që gratë dhe vajzat në konflikt me ligjin të kenë një trajtim dinjitos, siç është paraprakisht në ligj, por edhe nga të gjitha standardet europiane të trajtimit të paraburgosave dhe të dënuarve, tha Ulcimania.